duket fillimisht uh, kjo vendimi nga ana ministrisë? Para, ministris. unë e përshëndeta që dje, uh, ma dje fola dhe me zonjën kushit dhe i thashtë që është një nga më të mira, ashtu si do të doja shumë që edhe problemin e fushës së mjekësis dhe raporteve që janë në kuadrë të bisedimeve me studentët e mjekësis nga dy ministrit edhe e arsimit dhe e shëndecis të realizohet në pritëshmërit edhe të interesave të studentve, po të të nevojave të vëndit. Jemi në një, në një kriz identitare, që do të thotë jemi në fazën kur për fatin ton të kej Shqipëria po shpopullohet. Dhe shpopullimin më të madhe, ndjejem ke pjesa më rëndësishme që është kapitali human, që janë të rinjë, dhe pjesa më aktive në shoqeri. Detyrimisht, qeveria ka vendosur që të pranojtë sa të vërteta, dhe të pranojtë sa të vërteta, do të thotë të pranojtë raritetin ku jemi, të kuptojmë që kemi shkallët e vështirësis, po dhe shkallët e nevojës që kanë sektor të ndryshme të ndryshëm e para për të mos unëvillur degët, e dyta për të ofruar degën e dies me tregun e punës dhe treta për të ndimuar të gjithë studentët që përfundojnë sistemin bachelor në, apo master më pas në një loj ndihme e cila do t'ishte jesh zakonisht shumë e mirë, si që edhe unë e quaj këtë gjë, të thoni ju po këtu ka ngelur fundi gjëz është mm. më mirë të regulojmë disa gjëra gjatë rrugës, se sa të bëjmë azjë dhe kjo gjë më, ka, më kujtoj historinë e një kopshtari që kishte dy, dy kova dhe shkonte qdo dit dhe imbushte me uj. Njëra kov ishte ere e mirë. Kova tjetër ishte me brima. Njërë, dyërë, treërë, Kur arinte që do mërë të ujnë, kjo kova që ishte me brima gjithmonë gjysmën e ujtë e djerë të rrugës. Ha. Dhe një erë kova me brima i tha kopshtari, nuk e kuptoj pëse më mërë mua këtu i tha. Sepse ti duhet marrës një kovë të re, a i tha, po i ke parë që atë rrugës që ne e cimë, unë mbolla disa fara, tha, dhe ti rrugës duke e hecur me ato vrimat e tua e i, i, i ujtë e këto farat dhe e pe që gjatë gjithë rrugës të farat janë rritur mm -hmm. dhe janë ullzuar që do të thotë. Ne duhet të regulojmë të bëjmë dy strategi, strategjin lërkë pamëse, që farë do ndodhi me Shqipërinë në 2030, dhe strategjin tani që jemi në situatë krize për kapitalin humanë.